Sot është 32 vjetori i themelimit Parti Socialiste. Për shëndetje Erman, a do të ketë ndonjë organizim nga ana e socialistëve dhe nga vetë kreu i kësaj force politike Edi Rama? Të përshëndes Nerdin. Pallati i Kongreseve në fakt do të jetë ai i cili do të mirëpres ditën e sot me organizimin për 32 vjetorin e themelimit të Partisë Socialiste. Pra rreth orës 18 janë ftuar të gjithë anëtarët e saj që të jenë pjesë në këtë organizim. Rreth orës 18:30 pritet që të nisë gjithçka zyrtarisht aty ku do të majë fjalën edhe kryeministri Rama. Kemi mësuar nëpërmjet burimeve të paktën deri në këto momente që pritet të jetë një organizim i cili sigurisht do të mbetet gjatë në ata të cilët kanë poste në Partinë Socialiste. Çka do të thotë që na është konfirmuar që kryeministri Rama do të i vetmi që do të mbajë një fjalim të gjatë e kur i referohen fjalës së gjatë do thotë që jo vetëm urimet për socialistët apo për gjithë ata të cilët kanë mbështetur Partinë Socialiste dhe kanë qenë pjesë e saj deri në këto momente, por padyshim do të ketë mesazhe të forta dhe të drejta për të gjithë anëtarët e Partisë Socialiste e konkretisht për ata të cilët janë të angazhuar prej vitesh në poste të ndryshme, mesazhe dhe të cilat do të diktojnë përgjegjësitë konkrete për secilin socialist. Përfshirë këtu deputetët, përfshirë kryetarët e bashkive, por gjithashtu edhe ata cilët janë në administrate që i shërbejnë kësaj force politike që prej vitesh në fakt, apo kryesisht ata në qeverinë në vitet e fundit. Pra në Pallatin e Kongreseve këtu, unë jam pozicionuar aktualisht, sigurisht e shohim në sfond, do të jetë edhe ajo që është konsideruar si zyrtare në fakt, si loja për 32 vjet Partia Socialiste, një hartë e Shqipërisë e ngjyrosur me ngjyrën, le themi që ka vetë kjo forcë politike, sigurisht duke treguar që ata mbizotrojnë thuajse në të gjithë Shqipërinë, pra nëpërmjet garave që ata kanë bërë, duke u shpallur edhe në fundit në fakt si forca më e madhe politike e votuar në vend. Në këtë pjesë ku ndodhem aktualisht dhe pjesa ku do të mbahet kokteili. Pra çka do të thotë që pas fjalës së kryeministit Rama në ambientet e brendshme, pra në sallën konkrete të Pallatit të Kongreseve, në këtë pjesë të jashtme në hollin e saj do të mbahet edhe kokteili. Kemi mësuar që do të ketë prezent ambasador, do të jenë trup diplomatike të huaj në këtë organizim që do të mbahet ditën e sot më pranë orët e para të mazdites. Nuk do të ketë një le të themi ose nuk ka prezencë të ish liderit historik të PS-s ose themi ndër vite Fatos Nano, nuk do të jetë sot në këtë organizim, ndërsa do që të ndalësha gjithashtu dhe në pjesë organizative të brendshme, operatori mund të ndihmoj paksa në këtë momente, vetëm atë çka është duke organizuar. Sigurisht mund të zbulojmë vetëm pak detaje, Erdil, pasi do të kuptosh situata që gjithçka është nën organizim e sipër, do të hapet me një, le të themi, si fillim nga trupa artistike me një interpretim, ndërsa shohim në sfond që kemi simbolin, pra dorën me trëndafil të Partisë Socialiste, hartën e Shqipërisë të ngjyrosur me ngjyrën, le të themi, të zyrtare të kësaj selie. Do të ketë vetëm fjalë kryeministri Rama, sikur se theksova, ndërsa pritën të jenë afro 5000 të ftuar në këtë organizim që do të mbahet në orët e para të pasdites, pikërisht në Pallatin e Kongreseve. Janë duke organizuar gjithçka në këtë moment, nuk mund të tregojmë shumë, sigurisht gjithçka pritet të jetë gati për orët e para të pasdites, ndërsa ajo çka vlen të theksohet është pikërisht fakti që nuk do të jetë vetëm një fest kjo për socialistët, sikur se theksova edhe në fillim, por do të ketë padyshim mesazhe të forta e sigurisht ato çka socialistët kanë theksuar gjatë gjithë kësaj kohe, por edhe në fjalimin e fundit që kryeministri Rama mbajti në 14 maj, pra pikërisht për përgjegjësi totale dhe një qasje sa më të afërt me qytetarët nga ana socialiste. Zoti Nano ka konfirmuar që nuk do jetë, ndoshta nuk ndodhet në Shqipëri dhe a ke mësuar, a ka ftesa edhe për partitë opozitare, për Partinë Demokratike apo parti të tjera, të cilat zakonisht pra partitë çojnë ftesa te njëra tjetra dhe një përfaqësues ndoshta dhe shkon. Zyrtarisht më themi që zoti Nano nuk do të jetë pjesë e këtij organizimi, pra të 32 vjetorit të ditës së sotme. Kjo është e konfirmuar tashmë, ndërsa për sa i përket të pjesëmarrjes së partive të tjera, nuk kemi një konfirmim nga ana e tyre që nëse do të ketë prezencë gjatë ditës sot me pikërisht në këtë organizim të 32 vjetor të Partisë Socialiste. Nuk di të them më detaje nëse ftesa u ka mbërritur apo jo, ndryshe nga herët e tjera që ka patur në fakt një ftesë konkrete, por fakti që socialistët duken këtë herë më të organizuar e që në këtë organizim të tyre, pra në 32 vjetor pritet që të ketë edhe përfaqësi të lartë diplomatike të vendeve europiane, por sigurisht ndoshta edhe jo vetëm, pra pritet që të jetë diçka krejt ndryshe dhe sikur sa theksova nuk do të ketë fjalime ndoshta nga sekretari apo personazhe të tjerë të kësaj force politike, por do të jetë vetëm kryeministri Rama ose kryes socialisti Rama, pra kryetari i kësaj partie që do të përcjellë mesazhe sikur sa theksova të forta. Duket që në këtë organizim të ditës së sotme
përpos momentit festiv që tjetë në përfundim të saj, se cili prej atyre që ka janë pjesë e Partisë Socialiste do të ndjej peshën e përgjegjësisë edhe në kuadrë të fjallës se kryeministri Rama do të mbaj gjatë ditës sotme të paktën, sikurse na është konfirmuar deri në këtë moment. Megjithatë, dim që të paktën socialistët në raste të tilla edhe surprizojnë dhe vinë me qasje ndryshe, edhe këtë herë kështu duket, ku edhe skena tashmë ose skenografia më saktë është në përfundim e siver. Ndërkohë, të mërkurën është mbledhja e dy qeverive të Shqipërisë dhe Kosovës në Gjakov. Çfarë pritet në këtë mbledhje të dy qeverive? Do të jetë një mbledhje një ditore, Erman? Është mbledhje e cila do të zgjasë vetëm pak kohë, është mbledhja e 9 që bëhet ndërmjet të dy qeverive, pikërisht në Gjakov, gjë e cila në fakt do të referohet më së tepërmi marrëveshjeve të kryera ndërmjet të dy qeverive. Kujtojmë që deri në këtë moment ka patur një sër marrëveshjesh të nënshkruara ndërmjet të dyja kabineteve qeveritare, ndërsa kjo do të jetë mbledhja e cila padyshim do të ketë një fokus të veçantë, kjo edhe në kuadër të zhvillimeve të fundit në Kosovë, pra konkretisht në Mitrovicën e Veriut, pra në tensionet mes Kosovës dhe Serbisë, ku padyshim kryeministri Rama ka bërë një deklaratë pak ditë më parë për një draft të asociacionit i cili është dorëzuar presidenti francez Emmanuel Macron dhe kancelari gjerman Olaf Scholz, çka do thotë që pritet një diskutim i rëndësishëm ndërmjet dy kryeministrave. Është ky takim i parë që ndodh mes tyre që nga momenti që ka patur tensione të shtuara në Mitrovicën e Veriut, padyshim përpos marrëveshjeve ku gjithçka pritet të nisë rreth orës 11 pra këtë të mërkur, do të përfundoj rreth orës 13:15 minuta me një konferencë ndërmjet të dy kryeministrave, por padyshim vëmendja dhe interesi është i lartë edhe për shkak të asaj çka po ndodh në Mitrovicën e Veriut. Faleminderit Ermal Çolli për gjitha këto informacione që na përcollën në këtë transmetim të drejtë për drejtë.